Ish-ministrat në SPAK për sterilizimin, Beqja dhe Cani nën hetim për rolin dhe dhënien e koncesionit. Ish-ministri I Shëndetësisë Ilir Beqja dhe ai I financave Shkëlqim Cani janë nën hetim nga prokuroria e posaçme për koncesionin kontrovers të sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale, ndërkohë që ish zëvendës ministri Lodian Rjepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj u arrestuan të njëjtë në zbatim të masave të arrestit të firmosura nga gjykata e posaçme thuajse 2 muaj më parë. Sipas njoftimit zyrtar të SPAK, Rjepaj akuzohet për veprat penale të falsifikimit të dokumenteve dhe shpërdorimit të detyrës, ndërsa biznesmeni Ilir Rapaj për mashtrim me pasoja të rënda. SPAK njoftoi gjithashtu se ishin ekzekutuar 6 masa të tjera sigurie ndaj antarëve të Komisionit të Dhënies së Koncesionit, 2 prej të cilëve me arrest shtëpie dhe 4 të tjerë me detyrim paraqitje pranë oficerit të policisë gjyqësore. Drejtuesit ekonomik dhe juridik të Ministrisë së Shëndetësisë Saimir Kadiu dhe Marcela Seranaj u lanë arrest shtëpie, ndërsa rektori I Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata dhe tre antarët e tjerë të komisionit, Petref Mersini, Genc Burazeri dhe Naila Ajasi, do të hetohen në masën e detyrimit të paraqitjes. Koncesioni I sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale është një nga 4 projektet e partneritetit publik-privat të qeverisë Rama në sektorin e shëndetësisë, I cili ka kushtuar taksa paguesve shqiptar rreth 7.9 miliard lek. Deri në fund të vitit 2022. Ajo është një ndër dosjet e para të denoncuara në prokurorinë e posaçme që prej vitit 1990, ndërkohë që vendimarrja vjen pas më shumë se 4 vitesh hetimi.